Nuk është në spital e asë në shtëpi të shëndetit, por në shtëpe. E këto tani e tutje sa djelë shani dhe 29 pleqve të tjirë pa përkujdesje, komuna e Prizrenit nga kjo ente do t'ju ofroj shërbimin parsor aty ku jetojnë. Për të këndim mjekësore e një orë si shërbim geriatrik e që do ofrohet nga njëherë në javë, është të jetë e mirës ardhur. Faleminderit, Allah shumë, për mu, shumë faleminderit të mutë. Ngjashëm është edhe për Nue Morinën, i cili për afër një vit ka mbetur i vetëm, qysh pas vdekjes së gruas së tij. Për mua qëtu që sa vjet që na këshirë, ne na kanë këshirë mirë. Komuna e Prizrenit është e para në vend që ofron këtë shërbim, i cili fillimisht përfshin 50 përfitues, por që lista pritet të zgjerohet. Do të punojnë diku rreth 3 infermier dhe mjeku, do të japin edukim shëndetësor në shtëpitë e tyre, do të përkujdesen për higjienën e tyre, matjen e tensionit arterial dhe paramasave të tjera vitale. Për personat e moshës së tretë, po premtohen edhe shërbimet të tjera. Tualetojmë sëmundjen në mënyrat të ndryshme, po një prej mënyrave është edhe sigurimi i banave dhe sigurimi i produkteve tjera shtesë medicinale. E i pari i Prizrenit, Mytaher Haskuka, po krenohet për jetësimin e zotimeve. Ne jemi të interesuar që sidomos grupet të rizikuara të ofrojmë shërbime të cilët nuk i kanë marrë deri më tani. Ky projekt është para partës 6-2 vjetë, por me mundësi vazhdimi.